Ministria e Shëndetësisë ka bërë gati projekt ligjin dhe e ka hedhur për konsultim publik në lidhje me shëndetin seksual dhe riprodhues, ndërsa debati është përqendruar tek surrogacia dhe gjithashtu aborti, ku duket se do të ketë disa ndryshime dhe gjithashtu edhe pranimin e surrogacisë, ndërsa janë shumë zëra të cilët janë kundër këtij projekti, njëri prej tyre deputeti i Partisë Demokratike Tritan Shehu, të cilin e kam në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë. Zoti Shehu, mirëmbrëma, faleminderit që po flisni me Klan News. Mirëmbrëma, përshëndetje juve. Keni qenë që në nisje një prej zërave më të fuqishëm kundër surrogacisë dhe gjithashtu abortit me propozimet apo ndryshimet e reja që ka hedhur Ministria e Shëndetësisë në këtë draft për të diskutuar. Pse? Nuk jam vetëm unë, shumica e botës. Dakord. Shumicën e botës si intervistojmë dot tani vetëm ju. Po. Ishte rezultata e Parlamentit Evropian para 10 ditësh, 2 javësh, 563 vota që konsideronte akt penal shfryzimin e surrogacisë, ose beqera. Pra nuk është se jam unë vetëm, është opinioni publik shqiptar, ju dëgjuat të komitetit fetare shqiptare, të gjitha janë shprehur qartësisht e forcisht për të akt që unë e konsideroj për të projekt ligj, ose është projekt ligj, nuk ka akoma si projekt ligj parlament, realisht është një material që është hedhur për një diskutim të hapur. Konsultim, po. Pikrisht, i cili ka disa elementë që janë për mua janë element një atë rëzikshëm, janë element që përmbushën, që nërthurën bashkë një amalgam, janë interesa grupesh mafioze, kriminale, trafikantësht, organesh, të Shqipëris, shqiptarë dhe të huaj, që kohën të këthejnë Shqipërin në një fermë të rusesh dhe në një trafik fetusesh, janë konceptet të tjera vrastare, të cilat kërkojnë të shtojnë të krejnë në shumë mundësi për abortin, duke shtorë periudën, duke krijuar mundësi që abortin të bëjnë më lehtësisht e adoleshentet dhe tjera, si që pasaj të çështja e sterilizimit invazive, të cilat ajo është një pikë realishtë që ka një background, unë do thoja, kriminal mrapa ti, tashme, nuk është tjeshtë çështja se bjenë, se nuk mund përputhet me planifikim familjar, po ka një background tjetër, më të egër kriminal që do të shkoj, duke analizuar më thellësisht që është. Pra të tre kolonat e ti, kjo ligjë është një ligjë i cili bjendesh me parimet, bjendesh me dignitetin e gruas, të fëmijës, diskriminon ato, përveç elementve trafiki, dhe kërkon të hapi rrugë, shiko, dhe kërkon të hapi rrugë pas e në një element tjetër, në ndryshimin e kodit familjes, e shprej ligjit të gjë, në veçarisht në kolonën e adoptimit të fëmijëve, gjë që kërkon të godasi konceptin e familjes, një burr, një grua dhe me shpresë fëmijë, për të kaluar pasaj në prindit numerik 1, 2, 3, 4, 5, të cilët janë thjesht dëkëmime boshe, nuk kanë as pak përmbajtjen e vërtet të familjes dhe asa që janë prindit. Zoti Shehu, që ti marim në mënyrë të ndarpra dhe që të na kuptojnë edhe të rishikuesit. Ky draft, po i themi, diskutimit dhe në këtë momente, me qenë se ju thoni nuk kam rritur akoma në për organet e kuvendisi projekt ligj, thotë sa i takon çështjes abortit, të kryet nga një mjek specialist obstetër ginekolog, të kryet me pëlqimin e shprehur me shkrim të gruas shtatzën, të kryet me pëlqimin e prindit ose kujdestarit ligjor për të miturat në moshën 16 vjeçare, të miturat e pamartuara, të cilat janë, thotë mëtej ligji, derisa ta edhe më të qartë pra pjesën ku të regon të mitët e pamartuar ambi 16 vjeç mund të japin vetë pëlqimin për ndërprejen vullnetare të shtatzanisë. Tani, pa dashur të bëj avokatin e djallit, po për të bërë, po themi edhe një përplasje të argumenteve së bashku. Janë ngjarje të tilla të cilat duke u bërë në fshehtësi nga një herë e kanë rezikuar edhe jetën e të miturave, kanë rezikuar pra edhe marrëdhënie të cilat janë shoqërore dhe familjare. Me qënë se këto gjëra ndodhin dhe nuk i ndalojmë dot, a është më mirë që të rregullohen me ligj, përcaktohen disa kritere dhe veprojnë sipas ligjit? Në qëse nuk e ndalojmë dot, ahere le të legalizojmë dhe rëmbimin dhe trafikën organeve dhe vrasjen dhe vjedhjen mushtrojë që qështje. Dhe kokainën dhe heroinën, le të i legalizojmë dhe këto ere. Pse merim me vlera morale shëqërisë, me nivele morale, me vlera historike, sociale, me atë që ka interes shëqëria njërzore në tërsi, nuk është fjara për një dy individ. Qëko, të marim me qënë se njëse nga qështje abortit. Po. Në do them se aborti është një mjet vrastar. Aborti është një mjet i cili realisht dëmton shoqërinë njerëzore. Mos harrojmë se sipas të dhënave të Bankës Botërore, që nga viti 92 deri më sot, janë vrarë rreth 33.000 fetuse femra në bazë të abortit selektiv, jo të zakonshëm. Abortit selektiv në Shqipëri, duke bërë që raporti meshkuj femra në lindje në Shqipëri të jetë një raport anormal.
nga 105 me 100 që është norma të shkojnë në 110 me 100. Pra duke deformuar kështu shoqërinë e shoqërinë tonë në vendin tonë. Pra për raportin në lindje, nuk flas për më tej. E qartë, po. Pra aborti ç'është, në abortit e ne është për realizuar dhe për realizohet në mënyrë abuzive. Për të konceptuar të abordi selektiv i cili vret seksin femër. Pra në këtë mënyrë, ne në vend që të bëjmë politika anti-abort, bindje, edukim, të krijojmë mundësira për konsultime të ndryshme, për bashkëbisedimet për të çështje midis fëmisë dhe familjes së tij, ne kërkojmë të në këtë mënyrë stimulojmë abortin. Çka ka ligji? Dy koncepte ka ky ligj për abortin. Një koncept është kalimi i mundësisë për abortin jo mjekësor, thas, se aborti mjekësor shkon më lart, nga 12 në 14 javë. Pra në një kohë fetusi piqet fetuset totalisht, pra ti vret një qenie të pjekur njerëzore, një jetë të vërtet të pjekur. Pse bëhet kjo gjë? A mund të më shpjegojë njëri pse kërkohet të shtyhet afati abortit nga 12 deri në 14 javë? Unë e them dhe unë pse. E qa? Janë element kriminal që bëjnë abortin në mënyra ilegale, që kanë më shumë lehtësi kur e bëjnë me një fetus të pjekur se me një fetus pa pjekur. Pra janë të tjera të interesa. Së dyti, kërkohet e thuhet që vajzat, edhe vajzat e mitura mund të bëjnë abortin pa mirë kuptimin e prindërve. Ti më the mua që e bëjmë fshehje, unë them jo, them diçka tjetër. Kjo gjë i jep kurajë më shumë vajzat e mitura të bëjnë abortin. I jep kurajë më shumë vajzat e mitura të përdoren seksualisht, të ngelin shtazëne dhe pasaj të bëjnë abortin. Sepse familja është një pengesë e veprimeve të tilla për fëmijët e tyre, veçanërisht fëmijët adoleshentë. Pra duke nxjerr fëmin jashtë kontrollit familjes, ti ç'bën? Ti jep më shumë liri influenca të tyre përpendarive. Në pse si duhet të ketë frikë një fëmijë? Si duhet të kemi frikë në volumin e fëmijës, në çfarë e familjes? Çfarë themi kudo? Rruri edukuesi i familjes, kontrolli i familjes, veprimi i familjes. Nëse mendoj të shkojmë në shoqëri pa familje, ku shkojmë kështu? E keni menduar të gjë? Pra këtu kërkohet të mohohet rroli i familjes, të ndahet adoleshenti nga familja, dhe përndëri për mua kriminale dhe kjo. E qartë. Të marim, po. Jo, thjesht duhet dalim pak edhe te, që ta bëjmë edhe me pyetje dhe përgjigje në mënyrë që të na kuptojnë edhe teleshikuesit. Po. Jo, duhet dalim pak tek shtatzania surrogative që duket se ka marrë edhe një vëmendje më të madhe ose të ndryshe nënat me qira. Shtatzania surrogative bëhet në bazë të një marrëveshje me shkrim midis gruas që dëshiron të ketë një fëmijë, por që ndodhet në kushtet e pamundësisë mjekësore dhe gruas që do të bart fetusin në mitrën e saj dhe do të lind fëmijën për llogari të së parës. Gruaja zëvendësuese ose surrogate nuk duhet të përdorë vezët e saj për arritjen e shtatzanisë sot ndër të tjera në disa pika. Nëna surrogate duhet të jetë mbi moshën 25 vjeç dhe të ketë lindur të paktën një fëmijë dhe më tej thuhet se gruaja që dëshiron të ketë fëmijë duhet të jetë infertile ose ta ketë të pamundur të ketë një shtatzani në trupin e saj për arsye anatomike, pra duke përjashtuar mundësi të tjera që kemi dëgjuar të shumta, për shembull gratë të cilët nuk duan të humbin, po themi, linjat trupore, se kemi dëgjuar edhe raste të tilla, besoj ju jeni doktor dhe e dini zoti Shehu, dhe kanë zgjedhur gjithmonë të ndërmarrin një veprim të tillë. Pse jeni kundër edhe kësaj, zoti Shehu? Dhe ligji ka edhe diçka tjetër. Po. Sot mund ta kryejnë këtë gjë në Shqipëri. Po. Shteti si shqiptar, jo, ka shumë mësi kjo, jo, kjo është thelbësore. Dakor, po. Shteti shqiptar, shteti si të huaj me qendrim për herësh në Shqipëri dhe shteti si të huaj me qendrim për koshëm Shqipëri. Po. Pra gjithse kush. Pra Shqipëria të kthehet në një vend trafiku për uteruset dhe për fëmijët. Kthehet në një fermë ku vinë, paguajnë 60 euro, dini jo këtë gjë? Jo, them unë. Se dhe sot kryen në mënyrë legale. Dhe policia hesht, prokuria hesht. Paguajnë 60 euro për çfarë, zotë Shehu? 60.000 euro shkon kostoja e surrogacisë. Jo, të mund të gjithë juve. A herë unë pyes juve, a nuk do të thejë që Shqipëria në një vend trafiku? Që që ndodhë në Tajland? Në Tajland, mund të gjesh një vesh, janë rresh njëzit të barfanjakët. Dakor, zotë Shehu, po, se nuk do të dërpres mendimin, po. Për 10.000 dolarë. Dhe ti mund të thuash, unë kam nevojë për veshën si shpëtoj jetën. Por ama, a është moral që një tip? Pra ai quhet trafik organesh. Dakor, po duke qenë se kanë të lejuar edhe vende të tjera, pse do të jetë pikërisht? Kush vende ka? A mund të më thoni kush vende ka të lejuar? Do të të gjuat rezolutën e Parlamentit Evropian, e ka Spanja, dhe një fapike. Po. Me kontrole. Por ama, pothuajse e gjithë bota nuk e ka. E ka Rusia dhe ka vënë rregullin dhe thot vetëm për qytetarët rus. E ka Ukraina që është kthyer në një fermë uterusesh. Themi ju këtë gjë. Kjo është e vërteta.
Pra, në qofse ne duam ta themi Shqipërinë, në një fermë uterusësh, okay. Qofse ne mendojmë që uterusi nga një organ biologjik shumë i rëndësishëm për bashkëtesën dhe ndërlidhjen midis fetusit dhe nënës, ku fetusi merr sisitë e nënës, merr gjithë sistemin imunologjik nga uterusi, nga nëna, ku fetusi njeh ambientin me nënën, ku fetusi njeh zërin e nënës, një lëvizjet e nënës, ku fetusi, pse do ka një zakon në gjithë botën? Pse fëmijën e vëm sa po lind në duart e nënës? Pse se ai është afeksionuar me nënën, që njeh në intrauterine, se njeh ambientin nga nëna? Atë në ushtroj pyetjen, kush është nëna? Kjo që e mban në bark? Apo ajo që thuhet që gjendet një vezë dhe i implantohet në pas fekondimit in vitro? E qa? Kush është nëna? E qa? A e shkojmë të koncepti që shkatron nënën, baban, të koncepti prindi 1, 2, 3, 4, 5 janë koncepte kryesisht jo naturalit edhe shkatrues për shoqërinë njerëzore. E qa? Pra në këtë mënyrë ti diskriminon gruan, fëmin, kthen gruan dhe fëmin në një send, kuterusi nuk është një kasafort metalike, ku hapet në fare dhe nxirren paratë si është fetusi. E qa? Uterusi organet bëndësime biologike, kuptoni, zdo thot kjo që, kjo do të shkatrosh natyrën njërzore. E qa? Të përdojsh si sklave, uterusi gratë, të përdojsh si sende fmit, dhe kjo kryon dhe një tjetra ma, si pas të dhëna shkencore. Për ta mbyllur, po, zotë i shemë, po. Teme të dhaje të shëndetit mendor, edhe të fmis, edhe të nënës. E qa? Kjo është nëna është ajo që mban në bark. E kuptoj. Zotë Çeu, faleminderit për këtë minutë. Besoj që të kemi mundësi të komunikojmë sërish së bashku në vazhdim, ndoshta edhe në studio, për shkak se debati për këtë draft vazhdon ende dhe mbetet për të parë nëse do të ketë ndonjë reagim përballë kundërshtive nga Ministria e Shëndetësisë. Faleminderit për kohën dhe minutat tuaja. Mersi, faleminderit juve. Ishim me deputetin e Partisë Demokratike me zotin Tritan Shehu, i cili na bashkua në këtë komunikim të drejtpërdrejtë për të shprehur qendrimin e tij kundër në fakt në lidhje me draftin e propozuar nga Ministria e Shëndetësisë për surrogacinë dhe gjithashtu abortin. Morëm këto dy pika nga drafti i ri për të cilët ai ka shpjeguar se pse nuk duhet lejohen në vendin tonë.